Po, fakti që është qëndron në raport i përkeqësuar ndër zonjës së smalit të zonjës së Kosovës Zotë Kuti, sepse si duket që lista Guxhat që ka qenë një parti e vogël e kontrolluar nga zonja Osmani, madje edhe ka qenë si një farvoj kumbari i koalicionit, tani më shkrirë brenda lëvizjes vetëvendosjes dhe zonja Osmani ka humbur, si më thonë, potencën e saj të brenda kësaj partie dhe duke pa që po i thejet së në fund të mandatit që vizë gota në dorë, ajo ka vendosur disi tjetë me e shpërqendruar dhe të ketë disa qëndrime më unike në raport me Zotin Kurti dhe qeverinë e tij. Natyrisht ajo do të tentojë që ndoshta të afrohet më shumë lidhjen demokratike të Kosovës, meqense burimin e saj e ka pasur aty, madje edhe Liga Demokratike e Kosovës tani është e reformuar me kryetarin dhe kryesin e ri Zotin Abdigjiku. Atëherë edhe dim që me këtë kryetar kjo ka pasur le të themi edhe raporte qysh më parë jashtëzakonisht korrekte dhe mendoj që të ardhmen kjo do ta shoh veten sigurisht për brenda lidhjes demokratike, kurse zonja Garvalla dhe ministri tjetër Peci që kanë qenë kuadër të listës Guxhat do të shkrihen në vetëvendosje dhe tentojnë që s'po në zgjedhje tashmë të hyjnë si deputet për brenda kësaj liste zgjedhore së bashku me lëvizjen vetëvendosje. Kemi parë edhe unë përzgjodha dy momente, takimet me zyrtarët Amerikanë, pra zonja Osmani takon Jim O'Brien dhe Kasanov, të dërguarin e ri Ballkanit Perëndimor, më vonë ishte edhe zoti Kurti që bën të njëjta takime, por të dy veç e veç. E njëjta gjë ndodhi edhe me zyrtarin e lartë kardinalin nga Vatikani, e takon zoti Kurti dhe zonja Kërvalla, më pas e takon edhe zonja Po, Osmani. duke Sa i dëmton Kosovën kjo? pas parasysh le të themi momentumin ku ndodhet Kosova dhe si një farë lloj pike interesante të diplomatisë ndërkombëtare, Kosova do duhet të ose kreve të institucionëve të Republikës së Kosovës, veçanërisht presidenti dhe kryeministri, nuk mund të zgjidhen ndonjë sukses i madh takimi me Jim O'Brien apo edhe ndonjë asistent sekretarit të shtetit, sepse çdo gjë që do të ishte takim në presidentin Biden ose sekretarin Blinken, konsideroj që janë takime sa për syefaqe dhe kurtoazie, më tepër për një fotografi, ose tregon fotografinë e vërtetë u praktikisht se trajton bashkia ndërkombëtare veçanërisht SBA-ja Kosovën. Natyrisht takimet e tilla janë të rangut të tretë apo të katërt. Me zotin Jim O'Brien mund të takojë le të themi ministra e jashtme, eventualisht ndonjë zëvendës ministër, kurse në bazë protokollit ndërkombëtar do duhet takohej me zotin Blinken, zotin Kurti E ose me kuptoj, presidentin Biden për shkak Arnor, nuk po flas për një cilësi nivelin e takimeve, por thjesht sa e dëmton Kosovën që dy liderët e Kosovës takojnë veç e veç të njëjtit zyrtar. Po faktikisht duke mos pas kë ndërlidhet me ato duke mos pas të na gjejnë krev më të lartë, por dashur që për fotografi të shën ta përdorin të dytë këtë nivel të takime për të thënë që ne ja që kemi raporte të relaksuara me Shëban, në fakt është të të kontrasta, sepse po të kishte raporte të relaksuara s'poku zoti Kurti dhe takoj me sekretarin Blinken, dhe kështësoj dhe të konfirmojnë vështetjen për Kosovën nga si më thonë, rendi i parë i qeverisjes së SBA-s, por me qenë se është e kundërt, atëherë po shihet që nuk ka një farë lloj koordinimi esencial, më tepër ka një farë mbulimi të dështimit sa i përket të bashkëpunimit të ndërkombëtar të Kosovës me mesët dhe aleatët të saj, se sa që në fakt ne kemi aktualisht një mbështetje në kuptimin real. Unë e thash para disa ditë në debat, por a mendoni bashkësia ndërkombëtare të ishte një anshme si kushtet që bëri Kosova në veriun e Kosovës apo edhe në politikat e tjera të brendshme, dhe të ishin edhe atat një anshme si kur ne të atërhishtin këforin nga Kosova dhe të paramendoj çfarë do të bënte të Serbia me Kosovën, por ata sigurisht janë më të pjekur dhe e dinë që alianca atyre është me popullin e Kosovës dhe qeveritë vijnë e shkojnë demokraci, por natyrisht që populli i Kosovës është orientuar drejt dhe do ta ketë mbështetjen e aleatëve tonë, sepse ne jemi të përkushtuar drejt domthonjë integrimeve euroatlantike. Jim O'Brien, shtetë të bashkuarit e Amerikës, i sjelli në tryez Albin Kurti dhe Donika Gërvalës Miroslav Lajçak. Ky fundit është vënë shpesh herë nën kritikat forta nga ana e zotit Kurti, por edhe zonjës Gërvala, edhe të tjerë qeveritarve në Kosovë. Çfar mesazhi Po është ky këto dhe vjen edhe mbas asaj deklarate të fort në fakt të Hovenier këto në
në Kosovë? Po, shikoni, ndoshta është një takim, po nuk pritet shumë me qenë se zoti Vajça ka kohë mandatin deri në fund, por më mendoj që këtë mund t'i dhanë drejt zonjës Osmani dhe Kurti për këtë dikë, për faktin se është e vërtet që BE-ja në tanë si ka dështuar saj për këtë delimitimit të dialogut. Kemi pasur disa takime, 4 apo 5 takime të dhe të pejmi kërë negociatorve dhe liderve politikës të zoti Kurti dhe Vučić, deri me tani pas një rezultat. Dhe kjo së mund të quhet ndryshe përveç se dështimi zyrës së Borrellit dhe përfaqësuesit të tij Lajçak, sepse nga këto takime s'kemi pasur asnjë rezultat. Kemi pasur në shkrim të marrëveshjeve, por zbatimi i tyre në praktik u pa që është i pamundshëm me këtë leadership. Andaj shpresojmë që në vitin tjetër pas të zgjedhjeve që do të bëhen shëballë Kosovë, do të ketë një farllëje reformatimi të dialogut dhe të kyre ndërmjetëve ndërkombëtar, e me që rast presa dhe të kemi një farllëje së më zbatimi dhe në praktikë marveshjeve i cili mund të mundësante le temi edhe Kosovës dhe Sërbisë që tecin Matej,